Ju përshëndes të nderuar shikues në lajmet e mesditës këtu në Top Channel. Shqiptarët e luginës së Preshevës pritet kenë 3 përfaqësues në Parlamentin e Serbisë. Një ditë më parë, në këtë vend u zhvilluan zgjedhjet parlamentare ku partitë shqiptare për herë të parë garuan të bashkuara. Rezultatet e siguruara nga lista e luginës së bashkuar, që bëri bashkë Partim për Veprim Demokratik, Alternativën për Ndryshime, Lëvizjen për Progresin Demokratik, Lëvizjen për Reformën e Partisë Demokratike Shqiptare dhe Partinë Demokratike, konsiderohen shumë të mira se sa ato të arritura në të kaluarën. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi e përshëndeti këtë lajm duke thënë se bashkimi i shqiptarëve në luginën e Preshevës e ka dhënë rezultatin e tij. Përmes një postimi në Facebook, Thaçi tha se Alternativa Demokratike Shqiptare është shembull i mirë për të ndjekur nga bashkëkombësit tanë kudo që jetojnë. Marrëveshja mes 5 partive shqiptare nga komunat e Preshevës, Medvegjës dhe Bujanocit në jug të Serbisë u arrit në fillim të këtij viti. Në Shqipëri u regjistruan 33 raste me koronavirus në 24 orët e fundit, por shqetësues mbetet shtrimi i pacientëve në spital, numër që ka shkuar në 82. Lidhemi tani me gazetaren e Top Channel Alma Demiraj. Të përshëndes Alma, çfarë do të na thonë këto shifra sot? Përshëndetje Ardi, gjatë 24 orëve të fundit ka qenë një numër i moderuar, le të themi, të rasteve të reja që kanë rezultuar të prekur nga COVID-19, janë në total 33 raste, nga të cilët 23 në Tiranë, 8 në Shkodër, 1 në Kamës dhe 1 në Pogradec. Por më shqetësues është fakti të shtruarve në shërbimin infektiv. Madje mund të them që asnjë ditë që nga epidemia, pra që kur nisit në 8 mars, kur nisi epidemia e COVID-19-s, në spitalin infektiv nuk ka qenë ky numër të shtruar. Janë 82 persona aktualisht që po trajtohen në këtë shërbim. Janë 10 në terapi intensive, madje 1 është me frymëmarrje të drejtuar. Kujtoj diku nga data 2 prill, le të themi, ka patur 81 raste të shtruar në infektiv, pasi 1 u transferuan në Shefqet Ndroqi, pra u hap Shefqet Ndroqi si spital COVID-2. Kjo është shifra më e madhe dhe duhet na shqetësoj të gjithëve, duhet na shërbej të gjithëve të ndërgjegjësohemi për të ruajtur distancat nga njëri tjetri, për të vendosur maskat në mënyrë që të mos bijem në kontakt me COVID-19. Nuk është se nuk ka struktura, janë gati struktura të tjera për COVID-19, megjithatë duhet të kërkojmë një reagim nga Ministria e Shëndetësisë se cilët mjek do të shërbejnë në strukturat e reja që janë në dispozicion të COVID-19, pasi infrastruktura tashmë është gati, por gjithsesi është në ndërgjegjen e gjithë secilit të mos rrisim numrat e të prekurve me COVID dhe të mos rrisim numrat në shërbimin infektiv apo në ndonjë spital tjetër COVID-2 apo COVID-3 ku do të jetë nevoja. Është shumë e thjeshtë. Na është thënë se si do të mbrojmë dhe vetëm atë duhet të bëjmë. Askush tjetër nuk do të mund të na mbrojë për të mos rënë në kontakt me COVID-19. Ardi, fatmirësisht nuk kemi patur humbje jete gjatë këtyre 24 orëve, pra është një shifër 44 në gjithë historinë e epidemisë së Covidit, të cilët kanë humbur jetën për shkak se janë prekur nga virusi, por kanë patur dhe diagnoza të tjera. Megjithatë, le të ndjekim deklaratën zyrtare bërë sot nga Ministria e Shëndetësisë mbi përditësimin e dhënave. Vjen shtrime të reja në spitalin infektiv, ndërkohë që aktualisht kemi 82 pacientë të shtruar, 10 prej tyre janë në terapi intensive, një rast është i intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit, në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, janë kryer 239 testime për COVID-19 dhe prej cilëve kanë rezultuar pozitiv vetëm 33 raste. Kryesisht janë raste të reja në proces hetimi apo dhe kontakte të rasteve të konfirmuara më parë. Shpërndarja gjeografike e rasteve të konfirmuar COVID-19 në 24 orë të fundit është përkatësisht 23 raste në Tiranë, 8 raste në Shkodër, 1 rast në Pogradec dhe 1 rast në Kamës. Lajmi i mirë është se në 24 orët e fundit kemi të shëruar 25 qytetarë dhe numri total i të shëruarve që nga fillimi i epidemisë është në nivelin e 1159 rasteve. Gjatë javës që lan pas, kemi patur një trend të shtuar të rasteve të konfirmuar pozitiv, zgjerim të fashës së moshës së prekur po me simptomatologji të shprehur, shtim të rasteve të shtruar në spital, por kemi pasur dhe humbje jete. Kjo situatë ka reflektuar faktin që kemi një ndërgjegjësim të ulët në respektimin e masave, por dhe prezencë të virusit me të njëjtën transmetueshmëri. Organizata Botërore e Shëndetësisë thotë se numri i infektimeve në nivel global është alarmant.
Organizata Botërore e Shëndetësisë raportoi një rritje rekord të numrit të infektuarve nga koronavirusi brenda një dite të vetme dhe në krye të listës qëndrojnë Amerika e Veriut dhe ajo e Jugut. OBSH thotë se numri total i rasteve të reja në 24 orë të fundit ka arritur në 183.000 dhe më shumë se gjysma e tyre, 116.000, kanë qenë në territoret amerikane. Në një raport më të detajuar tregohet se është Brazilia i që shënon nivelin më të lartë të rasteve ditore, 54.771, pas tij vijnë Shtetet e Bashkuara me 36.600 dhe India e treta me 15.400 të infektuar të rinj. Territoret amerikane kanë regjistruar po ashtu edhe më shumë vdekje, 219.000, ndërsa Europa vjen e dyta pas tyre me 193.000 viktima sipas OBSH-s. Ndërkohë, të dhënat e Universitetit Johns Hopkins tregojnë se në nivel global, numri totalit të prekurve me sëmundjen COVID-19 që shkakton koronavirusi ka arritur në gati 9 milion. Viktimat nga koronavirusi në të gjithë globin janë më shumë se 466.000. Sot për në Malin e Zi kalohet vetëm me analiza me rezultat negativ të COVID-19, masat janë rikthyer pas rritjes së rasteve në Shqipëri. Në pikën e kalimit kufitar në Muriqan ndodhet kolegu Klodian Zhivanit. Përshëndes Klodian, a ka qytetar që kanë kaluar kufirin sot? Përshëndetje Ardi, vetëm 20 ditë pasi ngriti traun, qeveria Malit të Zi ka vendosur sërish të blokojë lëvizjet. Do të lejohen vetëm ata qytetarë shqiptar të cilët paraqesin një dokument nga Spitali i Tiranës që vërteton se kanë kryer një tampon dhe brenda 48 orëve të fundit tamponi pra ka rezultuar negativ. Ndalohen të gjitha lëvizjet e tjera, drejt Malit të Zi nuk ka asnjë lloj justifikimi për të kaluar me tej. Qeveria Malit të Zi ka vendosur edhe disa kritere ku bën disa përjashtime të vogla, do të lejohen vetëm profesionistët shëndetësor, kërkuesit mjekësor, është të lejohen personeli i angazhuar për transportimin e mallrave, diplomatët, personeli ushtarak, kategori të veçanta të pasagerëve në tranzit dhe persona që kanë nevojë për mbrojtje ndërkombëtare në Malin e Zi. Është një listë e gjatë edhe të atyre shtetasve të cilët janë të bllokuar, pra nuk lejohen të kalojnë. Nëse janë në Shqipëri nuk lejohet të kalojnë për në Malin e Zi, do të ndalohen turqit, bosnjakët, kosovarët, shtetasin nga Izraeli, Polonia, Rumania, Ukraina, Italia dhe Belgjika dhe Serbia. Kjo ka krijuar paqartësi në pikën e kalimit kufitar, pasi shtetas nga këto vende pra nuk lejohet të kalojnë, ndërsa gjermanët, francezët apo spanjollët kanë kaluar lirisht. Këtu pas me dalluan qartë edhe tabelat e vendosura stop, ku do të thotë se tashmë të paktën deri në fillimin e muajit korrik çdo gjë do të jetë e bllokuar. Është pikërisht në nisje të sezonit turistik dhe për faktin se Mali i Zi përdoret si tranzit për të shkuar në vendet e tjera të rajonit. Klodian Zhivani nga Muriqani, faleminderit për këtë informacion. Sot nis regjistrimi i fëmijëve në Qerdhe, do të shkojmë te kolegja Juli Ristani. Juli, si po kryhet ky proces i parakohshëm? Ju përshëndesim Ardi, ne ndodhemi tek qerdhja numër 1 në kryeqytet. Kjo pasi kanë nisur aplikimet, pra jo regjistrimet për në qerdhe. Prindrit vinë dhe dorëzojnë një dokumentacion të caktuar, më pas dokumentacioni mblidhet, pasi ky proces i dorëzimit pra të dokumentave, i aplikimeve do të zgjas për një javë, pra mbyllet ditën e premte, fillon orën 9 dhe mbyllet në orën 2. Pak më përpara Ardi, këtu kishte shumë prindër, gjyshër, me fëmijët e tyre, të cilët vinin të dorëzonin dokumentacionin. I gjithë dokumentacioni dorëzuar për gjatë kësaj jave, Ardi do të dorëzohet, do të mblidhet më pas dhe do të shqyrtohet nga drejtoria dhe më pas prindrit në kohë rekord do të kenë përgjigje nëse fëmia i tyre do ta frekuentojë qerdhen apo jo. Fillon procesi i dorëzimit të aplikimeve pra për të regjistruar fëmijët e tyre në të 35 qerdhet e Tiranës dhe të kuptohemi që për bashkitë të ndryshme veprohet në kanafate të ndryshme, por Bashkia e Tiranës procedon në mënyrë të tillë prej vitesh. Dhe të kuptohemi është bashkia me përqendrimin më të madh të popullsisë dhe përrjedhoi kërkesat janë shumë të mëdha. Siç të thash më përpara kishte prindër shumë që vinin dorëzonin, tani ka më pak, zotria sa po erdhi me biciklet për shumë nga vendi i punës, nuk e di nëse mund të flasim. Një përshëndes zotri. Faleminderit. Vinë dhe plotësojnë një formular të caktuar, sigurisht një stafi i qerdhes
po flasim për çerdhen numër 1 të paktën ku jemi përqendruar neve në masa mbrojtëse për shkak të pandemisë, marrin aplikimet dhe më pas i grumbullojnë dhe për të shqyrtuar. Por për më tepër detaje ne kemi në krah zonjën Zhaneta Beqiri, drejtoresha e drejtorisë së kopshteve dhe të çerdheve të Bashkisë së Tiranës, e cila do të na jap disa detaje më shumë për të ndihmuar ata prindër që janë të interesuar për të regjistruar fëmijët e tyre në çerdhe. Ju përshëndesim zonja Beqiri. Përshëndetje Juli. Si shkon? Sa kërkesa ka, sa oferta ka, se Tirana Si ditë e parë, sot ka filluar aplikimi për të marrë këtë shërbim në çerdhet e Tiranës, duke referuar fluksit aplikimeve të çerdhja 1, kërkesat për të marrë këtë shërbim nga viti në vit janë në rritje. Megjithatë, ne pavarësisht fluksit të madh të kërkesave, kemi një numër të kufizuar pranimesh për në çerdhe. Në maksimumin e vet, çerdhet e Tiranës është rritur numri nga viti në vit, nga 1800 fëmijë në ditë që ne kemi marrë shërbimin, e kemi çuar në 3500 fëmijë, duke shtuar edhe çerdhe të reja, siç është çerdhja që është marrë me qera në komunën e Parisit, një çerdhe që këtë vit do ketë një kapacitet të dyfishuar për shkak të fluksit të madh të aplikimeve që kemi në atë zonë. Pra 3500 është gjithë kapaciteti i çerdheve në maksimumin e vet. Më shumë, por ki kapacitet, kur them kapacitet për fëmijë, kam në konsiderat hapësirën fizike që ne kemi në ndërtesa dhe raportin edukator fëmijë. Këto dy elemente të shërbimit, hapësirë fizike dhe raport edukator fëmijë, nuk duhet i cënojmë, sepse cënimi i këtyre dy standardeve nuk më garanton më cilësinë e shërbimit që ne ofrojmë. Është cilësia e shërbimit, është siguria, është besimi i prindërve që ka sjell këtë fluks të shtuar të aplikimeve për të marrë shërbim në çerdhet e Tiranës. Cilat janë dokumentat që duhet plotësojë një prind dhe të dorëzojë tani në këtë fazë të parë të aplikimit? Në fazën e parë, prindit duhet të dorëzojnë një certifikat fëmijës dhe certifikatën familjare dhe vërtetimet e punës. Nëse ka prindër që janë, duke ju referuar vendimit të Këshillit Bashkiak, që janë kategori prioritare, siç janë fëmijët që kanë statusin e jetimit apo prindrit që kanë statusin e jetimit, këtë librezën që marrin, që e gëzojnë këtë status. Fëmijët që vinë, që janë me nevoja të veçanta dhe që ne gjithmonë tregojnë sensibilitet për këta fëmijë dhe kemi një sektor psikosocial që është në shërbim të këtyre fëmijëve plus dhe fëmijëve të tjerë, do sjellin raportin nga Komisioni Mjeko-Ligjor për paaftësinë që kanë apo dhe të prindërve që janë me paaftësi, gjithmonë janë kategori prioritare dhe një kategori tjetër prioritare janë fëmijët që vinë nga familje që janë me nevoja ekonomike. Pasi kalon ky filtr për këto kategori prioritare, janë të gjithë fëmijët që i kanë të dy prindit në marrëdhënie pune dhe kanë të nevojshëm për të marrë këtë shërbim në çerdhet e Tiranës. Vërtetimi i banimit, sepse është problem edhe ky, sepse ka prindër që e kanë punën diku tjetër dhe e kanë më komod që ta kenë fëmijën më pranë çerdhes ku ata punojnë. Prindrit ne dhe të njoftimi që kemi bërë tek faqja jon fëmijët e Tiranës.al e kemi specifikuar të aplikojnë në ato çerdhe që u takojnë njësive të tyre administrative, sepse duam një shpërndarje në mënyrë të njëtrajtshme në të gjitha çerdhet. Dhe çerdhet punojnë në kapacitetin e plot. Nëse do ketë prindër që për arsye të caktuara ata i gjykojnë që duan në një çerdhe tjetër, do i shoqërojnë me një kërkesë duke sqaruar arsyen pse në atë çerdhe, por prioritet do kenë fëmijët që janë banor të asaj njësie. Ju falenderoj shumë, ju vaft mbar me procesin. Ardi, ndërkohë që për prindrit që janë të interesuar të regjistrojnë fëmijët nëpër kopshte, regjistrimet apo aplikimet do të nisin në javën e parë të shtatorit. Ndërkohë që ne folëm me prindër pak më përpara dhe ata në evidentonin së pari cilësinë edhe çmimet e ulta, pasi këtu shkon deri në 30-40.000 lekë muaj, Ardi. Nëse fëmia e frekuenton çerdhen rregullisht, domethënë. Shkon deri në 30-40.000 lekë, kështu që janë të kënaqur tanë me gjithçka, kështu që synojnë më tepër çerdhet të shtatore. Të shohim se si do të shkojë procesi i aplikimit për në çerdhe. Faleminderit për informacionet e detajuara. Jepet sot masa për një prej atentatorëve të tjerë të hekur ambillës. Viktor Marku kap në malin e Zi pak ditë pas vrasjes në komunën e Parisit në Tiranë. Lidhemi me gazetaren Anila Hoxha në këto momente. Anila, u dha masa dhe çfarë të rejash ke arritur që të mësosh nga hetimet? Ardi, në të vërtet, gjykata e Tiranës e ka shtyr seancën dhe dhënien e vendimit për ditën e nesërme për shkak të disa mangësive në fashikujt hetimor, teksa prokurori i çështjes kërkoi masën arrest me burg ndaj shtetasit Viktor Marku. Gjykata po bazuar edhe në pretendimet e avokatit mbrojtës, i cili thotë se ka disa paqartësi në fashikull për mënyrën se si është ndaluar Viktor Marku. Gjykata i kërkoi prokurorisë të plotësojë me dokumenta fashikujt për mënyrën se si është ndaluar
dëgjuar dhe arrestuar më pas Viktor Marku se si ai më tej u soll nga Malizi drejt Shqipërisë, por karta më e fortë e avokatëve të Viktor Markut është pikërisht fakti se rezulton se në datën 19 janar 2020 nga sistemi Teams, nga këqyrja që kanë bërë dhe kanë kryer kthyer e krimeve, rezulton se ai ka dalë nga Shqipëria dhe më tej nuk ka hyrë më në Shqipëri, siç kuptohet. Kjo do të jetë alibia më e fortë e Viktor Markut dhe avokatëve të tij, e për këtë arsye prokurorët do duhet ta plotësojnë dosjen dhe fashikullin në mënyrë që të bindin gjykatën se është pikërisht Viktor Marku njëri nga personat të cilët ka marrë pjesë në vrasjen e Kuran Billës. Nga ana tjetër, prokuroria e Tiranës ka mbul fort se Viktor Marku dyshohet për vrasje për shkak të gjakmarrjes, sa kohë në vitin 2006 aty u vraj vllai Prel Marku në Britani, ndërkohë që për këtë çështje u dënua dhe u shpall fajtor e Kuran Billa, i cili u ekzekutua me 19 plumba mbrëmjen e 11 qershorit afër një qendre tregtare. Për këtë çështje është arrestuar dhe gjykata ka vendosur e ka shpallur masën e sigurisë arrest me burg për nipin e Viktor Marku dhe të Prel Markut, Sebastiano Mali, i cili të dielën u lanë në masën arrest me burg. Por ndërkohë prokuroria e gjithashtu bazuar edhe në provat që ka mbledhur policia pretendon dhe këmbgul se ka gati 38 kamera sigurie të sekuestruara që nga Shkodra edhe këtu në Tiranë, ku e ilustrohen dhe tregohen dy automjete. Në njërin tregohet se si një automjet i marrë nga Sebastiano Mali shoqëron automjetin e e vrasësve të cilët qelluan mbi Kuran Billën. Nga ana tjetër, gjithashtu është edhe një automjet që prokuroria pretendon se e ka marrë shtetasi Viktor Marku me qera për 5 ditë në qytetin e Shkodrës, e madje me këtë automjet tip Smart ai ka udhëtuar nga qyteti i Shkodrës drejt Tiranës, ku më pas sipas prokurorisë dyshohet se ai ka qenë i pranishëm teksa është qelluar me armë zjarri ndaj Kuran Billës, i cili humbi jetën me njëherë pasi u qelluar në këtë atentat mbrëmjen e 11 qershorit. Po Ardi. Në rregull, Anila Hoxha, faleminderit për të rejat më të fundit nga gjykata. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Turistët e huaj ndeshim këto ditë në rrugët e vendit edhe pse kufijt kanë qenë të mbyllur, sjellim tani rrëfimin e një gruaje nga Gjermania që po përshkon me motor vendin tonë. Shijoje jetën por me muzikë në sfond. Me këtë moto, Sophie Wilburn po udhton nëpër Shqipëri. Ajo është menaxhere e një kompanie në Berlin, e cila merret me prodhimin e kasketave motorike me muzikë dhe në itinerarin e saj Gjermani-Turqi zgjodhi të kalojë mes-përmes Shqipërisë. Rrugët që Sophie zgjedh janë panoramike. Në një ndalesë të saj e gjetëm në zonën e ujit të ftohtë në Vlorë. Për 6 ditësh jam duke udhëtuar në Austri, Sloveni, Kroaci, Maltë zi e tashmë në Shqipëri. Do të shkoj në Greqi e pastaj në Turqi. Por kufit janë të mbyllur. Kisha dëgjuar për vendin tuaj përshtypje fort të mira, por realisht jam e befasuar nga bukuria dhe mikpritja juaj. Pandemia mbylli kufit duke izoluar shumë njerëz në shtëpitë e tyre, por të tjerëve u dha mundësinë të njohin vende të vogla që fshehin thesare natyrore si Shqipëria. Nga zyra e presidentit Thaçi sqarohen temat që do diskutohen në takimin Kosovë-Serbi në shtëpinë e bardhë më 27 qershor. Zgjidhja e problemeve ekonomike, heqja e barrierave tregtare, lëvizja e lirë e njerëzve dhe mallrave si dhe investimet në infrastrukturën rajonale do të jenë temat kryesore të bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë në takimin që do zhvillohet në shtëpinë e bardhë në Washington të paralajmëruar në 27 qershor, konfirmon zyra e presidentit të Kosovës Hashim Thaçi. Shefi i kabinetit të tij dhe këshilltari kryesor Bekim Çollaku tha për RL se delegacioni i Kosovës është përgatitur tashmë për këtë takim. Delegacioni ynë është gati të diskutojë për këtë çështje, por edhe për çështje të tjera që mund të ngrihen në takim, u shpreh Çollaku. Delegacionin e Kosovës e përbëjnë presidenti Thaçi dhe kryeministri i posaçërisë zgjedhur Abdullah Hoti. Pala serbe sa kaq nuk e kanë konfirmuar zyrtarisht se kush do të jetë në delegacionin e saj. Takimi në shtëpinë e bardhë është organizuar nga i dërguari i posaçëm i saj për bisedimet e paqes Kosovë-Serbi, Richard Grenell, pas marrjes së garancive se do të ndalohet fushata për tërheqjen e njojeve të Kosovës dhe kërkesat e kësaj të fundit për anëtarësim në organizata ndërkombëtare. Grenell e theksoi se takimi në shtëpinë e bardhë është rast që t'i hapen dyert zhvillimit ekonomik dhe investimeve dhe shpreson se krerët e Kosovës dhe Serbisë do ta shfrytëzojnë këtë rast për t'u kthyer dialogut.
Një monument i rrallë prehistorik u zbulua pranë Stonehenge në Britaninë e Madhe. Arkeologët kanë zbuluar një unaz pusesh parahistorike të gërmuara mijëra vjet më parë pranë Stonehenge. Punimet në terren kanë gjetur dëshmi të një rrethit të gjerë, 2 kilometër të strukturave të mëdha me diametër më shumë se 10 metra dhe që shkojnë në thellësi 5 metër. Ata rrethojnë vendbanimin antik të mureve të Durringtonit, 3 kilometër nga Stonehenge, i konsideruar si monumenti më misterioz megalitik i botës. Testet sugjerojnë se punimet në tokë janë neolitike dhe janë gërmuar më shumë se 4500 vjet më parë. Ekspertët besojnë se 20 ose më shumë prej tyre mund të kenë shërbyer si kufi për një zonë të shenjtë, të lidhur me henge. Një ekip akademikësh nga Universitetet e St. Andrews, Birmingham, Warwick, Glasgow dhe Universiteti i Walesit Trinity St. David punuan për këtë projekt. Dr. Richard Bates nga Shkolla e Tokës dhe Shkencave të Mjedisit të St. Andrews tha se kontrolli nga larg dhe marrja e kujdesshme e kampionëve po na jep një pasqyrë të së shkuarës që tregon një shoqëri edhe më komplekse se sa mund ta imagjinonim. Praktikat e qarta të sofistikuara dëshmojnë se njerëzit ishin aq në linjë me ngjarjet natyrore sa ne mezi arrim ta kuptojmë në botën moderne. Ai tha se studimi i gjetjeve lejoi arkeologët të shkruajnë tregime të hollësishme të peizazhit të Stonehenge për 4000 vitet e fundit. Historiania Pranvera Bogdani ka botuar një studim për epokën e Skënderbeut. Me të bisedoi gazetarja e kulturës Jetona Koçibelli. Në fillim të këtij viti, historiania Pranvera Bogdani na paraqiti një botim të një studimi që ajo në fakt e kishte bërë në një moshë më të hershme të saj, bëhet fjalë për Balshajt. Ky është një studim që mirëfilli ka kërkuar shumë kohë dhe punë, duke kërkuar në arkivat e Vatikanit, të Venedikut, të Kroacisë e të tjerë, dhe ne do të bisedojmë në lidhje me këtë studim me zonjën Pranvera Bogdani, por ndër të tjera edhe me faktin e të gjithë situatës që ne po jetojmë. Kuptojmë se shqiptarët nga 1350-60 e shekullit të 14 kishin një potencial dhe u organizuan si shtet me të njëjtin nivel dhe dimension me shtetet e tjera ballkanike. Materialet e reja provojnë që familja princërore e Balshave ishte një familje shqiptare e pranuar brez pas brezi nga shtetet fqinje të slave. Zonja Bogdani, kjo ka qenë një periudhë ku përveç izolimit ka patur edhe reflektim. Ju vetë si e keni përjetuar? Me kujdes, por jo pesimist. Në kuptimin që njeriu ka nevojë të dalë edhe nga detyrat e përditshme të vogla për t'u azhurnuar në botën e madhe. Tek ngriu bota e madhe dhe ne si pjesë e saj, dashje pa dashje u ridimensionua në një hapësirë më të madhe. Dhe në një farë kuptimi e kam kaluar me shumë interes. Zonja Bogdani, ju zgjodhët që të jeni historiane dhe sigurisht që koha është elementi më i rëndësishëm në jetën tonë. Çfarë është historia për ju? Çfarë roli ka koha në kombin, në ndjesinë e njeriut vet? Kur sot ne entuziasmohemi për element si thua tonat, identike tonat. Kjo tregon që ky emocion do të trashëgohet e do të mbijetoj sa kohë të roj edhe kombioni vjet. Stina e verës është edhe koha e merkatos së futbollistëve. Pas fjalëve se sulmuesi i Tiranës Michael Ngo do të largohet nga ekipi vet klubi dhe menaxheri i tij sqarojnë gjithçka. Ndjekim për më shumë si Dorela Gjoni. Klubi i Tiranës sot me anë të një komunikate ka kërkuar të ruajë qetësinë në skuadër duke u shprehur ndër të tjera. Klubi futbollit Tirana reagon përballë fjalëve të pavërteta të thëna shpesh në media, për arsye të ndryshme dhe të çuditshme. Trajneri dhe lojtarët janë vënë në diskutim për vlerat, rëndësinë dhe të ardhmen tek Tirana. Në fakt, në periudhën e merkatos së verës është më se normale të flitet për transferime apo rinovime të pafirmosura ende, siç në klubin bardh dhe blu janë disa, mes të cilëve edhe lojtari i momentit Michael Ngo. Menaxheri i tij Mario Cenolli ndodhet në Shqipëri në këtë kohë dhe foli për Top Channel në lidhje me të ardhmen e futbollistit. Kontrata e Michaelit zgjat deri në mbarim të Superligës, pastaj do ulemi të bisedojmë me drejtuesit e Tiranës për një rinovim mbase. Michael është, po themi që ka qenë mirë, to 2 vjet e gjysmë 3 sa bën në Shqipëri,
por mbas edhe për atë ka ardhur momenti që të shikoj për një kampionat pak më të fortë, ta testoj veten në një ligë më të fortë se sa kjo shqiptare. Shpesh futbolli shqiptar shoqërohet me fjalë dhe thashetheme se futbollistët nuk janë paguar nga klubet ku luajnë. Po a është paguar rregullisht tek Tirana? No comment. Nuk preferoj ti përgjigjem këtyre pyetjeve. Këto pyetje duhet ta bënin më mirë drejtuesve të Tiranës dhe jo mua. Në fund, Cenolli foli dhe për kampionatin shqiptar dhe vështirësitë që profesioni i tij duhet të përballojë në këtë moment post-Covid. U bën shumë plane në janar, kontakte me shumë klube, me shumë futbollistë, pastaj me rënien e pandemisë shumë gjëra nuk u përfunduan. Tani jemi duke biseduar me dy klube, shpresojmë ti finalizojmë së shpejti. Duket pak e vështirë, po